përveç se po merr një zhvillim infrastrukturor, po ashtu edhe frymë arti. Në kujdesin, dhe mos e pas anë dhejnë dhejnë. Hajde, ja ma, mashallah. Po të ishe një mojnë marë në shansë, së të kërë e shriku. Abi po shikon këtë i gale. Në këtë promovim artistik. Mos më thënë që da një dhe akumë të korë artistik. Atëherë zoti Eduard? Papshin. Papshin.